Të dashur shqiptarë, sot dua të shpjegoj origjinën e mbiemrit Mera, është shumë i përhapur në zonën e veriut. Dhe e merrni me mend që vjen nga fjala greke mera, ditë. Është mbiemër shumë i bukur. Helen. Pra Helenët kanë lënë jo vetëm pasardhësit e tyre në Shqipëri, por edhe mbiemrat. Por gjë më e tmerrshme është kjo. Ka shumë mundësi që fjala zemër të vijë nga gjuha greke, sepse zemër është mesditë. E pra është gjetur dialekti jonik mesembria, i thonë në mes të ditës. Në gjuhën arbëreshe është mëzëmbërë, edhe në gjuhën çame. Mesditë. Dhe kemi fjalën zameroj, domethënë ha në mesditë. Ha pasdite. Në gjuhën greke kjo është hemera dhe është hequr h-ja nistore, quhet psilosis, zhveshje në greqisht, dhe është bërë emera, dhe arvanitasit e shkurtojnë në mera, sepse arvanitasit shkurtojnë çdo fjalë, latine apo greke. Cabalus, kalë, amicus, mik. Medicus, mjek. Shtëpi, shpi. Mëngjes, mjes. Hemera e shkurtojnë në mera. E bëjnë dhe mbiemër, është dhe fjala ditë në greqisht, e shkurtuar nga arvanitasit. Kjo fjalë gjendet në gjuhën tokariane me kuptimin e nxehtë, e malle ose o mal e nxehtë. Por është dhe në gjuhën armene aur i thonë ditës. Shkurtimi i fjalës emera. Tashti në dialektin dorik është amer edhe hamer. Është me a, njëlloj si në shqipen me zamerue, me ngrënë në mesditë. Pra, kemi dhe variantin me zamërue, sipas dialektit dorik, edhe variantin hemera, zemër, dialekti atik. Gjuha shqipe ka ruajtur edhe dialektin atik, edhe dialektin dorik, por edhe atë jonik me zëmbrë. Që të tre këto dialekte janë në gjuhën shqipe. Për fjalën me zamërue dhe zemër, mesi i ditës. Është origjina e fisit Mera. Mund të jenë shumë krenarë sepse kanë rrënjë helene. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencorë.